gaming, streaming, kome ti će otim tačno na kraj što sajanje, kome ti će, što je nolik, što Dobijaš ti, delo od mladih. mi ne mi objasni, će spošt, Zinko ne će to, izpadao mi će, kama će tna. što ti, Što šorije popom će, live, na, pom dok je live. O, i na live, će tu. A, čekam, škuj ta ošta, a škuj na Among Us? Renat matim dvoja. Soli Arena, trio malo. Prvi me ja. Uvala. Meci, Soli Arena, trio me vona kadaj. Oha, še, boni ajde da vidim. Champion League. Prvi me ja. Uvala. Že bi radio Champion League. Jekom, jekom bo po ap 6 zban. A maj se skada. Ka ni nješto, se. E ku ptojim kurin jedan. Ka minut čekam na luta na Fortnite. Ti ku kurs ka fol. Ti i pari. A, te be ti čekam šuđen. Pred ne sekund, ti otli sem te po čatin. YouTube. Već mod bir ço çıkıyor yon izjam. Ne sekund se sem chat ne. Ti sa ta se. Sola Arena 3 ama bu hadi po dalim sem sen. Hamza security. Ja budal. Togle popučat, poput. Djem na donja da jan čast veta što pičatit. Ča. Ti ne tačin Discordin. A čiš? Po ska Discordin, čvar Discord, skom Discord. Po me folin Discord. Ani cele dikush ni Discord. Shpejt aty. Sola çaltim bir. Por nimin nişe. Ja da işte. Çe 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 mod mod mod. Mësë jepë, mësë jepë, mësë jepë, që bënë spam. Do nga gift atë për gjithë. Djem, tash, që le dikush një asin e djem, një server që në Discord le tje dikush për. Unë e këm qëtë, atë qëjtë njët Andrej. Hajtë, tjo, a e ki? E këm, a mo e këm të ndresh, të kejtë temin. A një, vëqë për që linkin që se sens bënë këte, ta na i ndzirë kërë kërë të lojpi. Që linkin, që linkin njerë Discord tim në të partë. Amo tash kurhin, kurhin 10 vet atje. Që, amo nësh me nash ti këtu ej, me nash ti për shemull dika ku adin. Veç privat. Ta nash ti nkri adin. Ishti ima atë. Se lau nash pa u e ti ngrum tja bë, ti editaj ta këti. Ka bë dalim? Fejti ngrum? Da, këna me hi pret, këna me hi që ovnë rru, këtja bëjan. Ku, ovnë rru, okej. Këtë në shumë një amon gosh bje pret. Okej. Ovnë rru, une po dalj vejt ingrum edhe shtinim tash atje, tash kurin ati. A dalj, a ke hi në server, talo rru. Po, server, server jom. Ama. Ama dhe mu bje rru, kim. A pe qën lingun që të shumë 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 Hinte live stream room, hinte që këtë ki live stream. Live stream, live stream, live stream. Po, a mi atë, po i tash atë. Hina. E tash këta, a ka një këta. Se pëtë e po qatin. Ka dole, vishë të tham, vishë të tink. Kueni biqoti, kueni? Kona i sen trejt e ju, a qka? Kujete? Qe? A të shpërndojnë linkin a qabë? A hinët një ozi kryt. Shpërndojnë, hajtë. Djemi, hinët e shky linki, djemi edhe hinët me njera të waiting room. Ishti ju nga 6 vej, du me thënë 6 ta qëta që kanë fatë. Na faklip. Na faklip. Hala, një që fakta të dhe. Djemi një që Discord që e ka që kjo. Edhe... I keni... Gjallë, hini aty waiting room. Waiting room, room, hini. Hini. Edhe... Djem. Hini waiting room të voice channel, hini chati waiting room. Edhe 6 vetë këna mishti, që një ka i veç. 6 vetë këna mishti. Shtin qëto me njerë që t'allorin, me njerë shtin e t'na. Së qep është t'jone. Bëni move, bëni move. Qe qep ja bëjmë, qe qep ja bëjmë. Ja bëjmë, ja bëjmë. Ja bëjmë, ja bëjmë. Erion, Erion, am rang veqët e, gutu, gutu. A ka një. Mikrofon. Gutu, gutu, am rang, bir. Pse ke dalë? Pse
s'ka hau me dal. Amranka. Sa e ke një, sa e kam njës vëllajnë. A Lara mundesh pak këta mikrofonin me asë ne, me afru pak. Ishte ndrejqe që dha më ngosë rovën. A ki jam më ngasë te, Lara, që që ki? E, mirë. O, më mendoj që të zonë loj, bre. Updating pas të abim. Krejti, nala, se pëm pengon. Hajde, hajde. So I'm watching chati. Update pas ka më ngu si bje. Djem, chati, kur zë me lyt me neve, që të edhe 5 vit këna mi zgjith, hini që që kjo link edhe e keni post, e keni që të të waiting room, që? Adrian Rudaku. Për ti një dhe një... Përhajë shkolla, përhajë, përhajë. Të bëj këtë një azinë të bëj këse. Ka me bo më, e? Në të menë. A të qëjli një këse? Asë kënë nevoj me qëjli e që. Ti pa qëjli që. Po që në më shti, këtë të shka shti. Po lakë s'ke pëllatë shtu. Po vëtë me të këtë bëj? Shti a dhe rëngë. Po ba taj, nga një nështë. Taj i bojna mujën hi, vish një vetë ka. Hini të vetë ingrumit jam. Që dullë dhe kini vetë. A jo, po. O bira, gje e bedikon në adin kone ki se kështut. Qëta është behin, ka taj. Se ka aljo që s'ka një. Se përët vish të vesë një shë. A e qëjle ti ato, o ti, vadi. Serverin duhet me qëjle Hamza, me qëjle në. Në sekund, në sekund. O, hinë në dy vetë, hinë në dy vetë. Shtë një këtu të na. Klodin, Klodin. Vishtë është një qatë gërtin, fred, o dërë t'i kombi. O, Hamza, e ki qëjle bira? Jo, jo, së kom qëjle lja. Aha, ish pak. E janë alofën ka lombi dhe kërën ka? Këmë dha unë bë? Qëllë janë, në vetë që Në nga gjeri. A të qaj kodin të sële kod? Jo, pet. Jo, jo, veç e bëjnë mjë utham, da di me dhëmë një që? Po, po veç. Që privat di? Pra di qa. A ka ven, Amza, djem e kena që linkin, hini kre që do një me lytë me neve. Jebes po, hin. Qe pesht i hin i shkjo? I një djem veç që një menjer. E dal? Ha? Ue. Qe që të smut? A, qa me bu? Qat, i një të shkjo link qat, a në miro. Êshtë hin... O djem, atë që i kodin në? Jo, jo, pepe një sekund, gjash në ashtu. Jo njerë që të në Discord po thamë. Po jo, mama, të bojmë edhe 4 vetë të din ku shë ka më në gazë në qatë, jem, qatë i. Leonard, në polit më shti. Leonard, jem, në ta. Qe, e të shti që të brinë. Hinja të waiting room, shtina që ta ku shka i të waiting room? Qe, shtina. Kërkos. A ki mikrofon të drino? Drino. A ki? Që s'ki me njerë po një, asine, po një remove, së paska. Ka dalë se... Po njeri mu po thëm. A jam të një? Ha, po, po, mira. Kemi dhe gjuës. Eki, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Edhe 3 vetë, qati. Nja zë, linku nja zë. Hina waiting room, ku shini? O, edhe 2 vetë i kikësin e birë. Shtini. 3 vetë, oh my god. U ka dalë birë, të shti që të zonin, hajt. Besik, 3 qini. Edhe që ke besi, bes. A të e besi. Ashtë një? A keni mikrofonat jam? Djem, a keni mikrofonat? Që të zonë i dojlë, prap i njën qatë. Njësë ka njësë kush. Bes. Po zonë, ashtë mikrofon. Bes. Hello. Djem, të së le kode, kom që kode. Njësë ka njësë kënë. Unë e bëj kode, njësë ka njësë kënë. Ma më së kode, ashtë njësë. Bes, a keni mikrofon? Që së kode? Pe mos fani, mos së du një me folqëse. Bes. Së ka njerë bë kjo? Qësh është kodi, be? E kom që të sële kodi.
Kjo yli. Po pe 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 se qyrë së për 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 8, 9 veta janë birë. Që e ta shtik të këto, ta shtik të. Djem, a keni mikrofona? Pan po. Be, që kjo besi s'ka, që kjo besi s'ka? Po ban kodi, po ban kodi. Une që, une boj, besi s'ka. Ajte bote Hamza? Dina one. Për një sekund, një sekund. Drino ka. Yli, yll, Ismaili, a ki jasinet, mikrofon bëv? Po, ka mikrofon. A, ke, mira. Petash, drini ka, po drino. Po, ka, në qimë përshë. Po, po. E, mira, mira, mira. Po, po, kodi gjenë. Edhe një, edhe një duhet, edhe një duhet. O, pete, petash tash e pojone kodin. Veq edhe një duhet. Delni leave, delni leave, se, amzor. Qo, ati, veq edhe një duhet, qo e bet, linkin e Discord duhet. Qo, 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 qo. Qe, që kjo bes? On jam Discord, laptop, jam për ju në telefon, a ban? Po, po, më stanin. Ban, mre, shka ban, ban. Bes, a ki mikrofon? Nope. Server mute. Që server mute? Pa, një, disconnect jam. Përta është një që të lisin, hajt. A, është një që të lisin. Oljes. Oljes, a ki të mikrofon? Që dojt? Vini prap të rume. Oljes. Anza që më kujtë në qatë. Oljes. A kimi grafan? Ej, që shok? Gjësë këna, ka bon asës. A jëmë kanina? Po. Po. Këtë bol? A kimi grafan? Po, janë të dojnë, janë të dojnë, janë të dojnë, janë të dojnë, janë të dojnë. Mere dhe një, mere dhe një. Hej, apo më bëndi gosh të mu, se jam pi telefonin, së të ti me laptop në Discord. Që që ki jamin? Që li? Po hi, këto, vëjt të ngrun të me bënëm, këto. Ani, veç ka dhu amin, që ki taj. Drina, ose. Ani, haj. Drina. A ka mikrofon që kjo Leonard, a që që pat? Që veç është për dalin? Veç e për dalin të dalin. Ja, për tu të me ija me dalja, sa vërë. Shokodin? Veç pa. Kam dajte bo. Qka, po për një që si nga së datë vetë. 2, 3, 4, 5, 8, 9, dhe një abet jemer në. Da e bërë, da ta zhojnë. Që nga shqibin, që nga shqibin, jam. Ti, Erjen. A dhe shkam të bot është në televizor, a për e njës me këshurë mobil, se dhe në Discord, jam. Ma, mëse këshurë se mundet me mra mu kilere, me mpa krejtë. Ja, mëse qërë një live-in. Se pa lidhje bënd të nashtu dhe dhënë dhe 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 Pejt njerë, djem një, dy, tri, nënt vete nashtu. Edhe që atë edhe njëra duhet, që dikush këta? Pa mikro. Ba të është ti në Arit Dixon tës. Kushoj? Rëdhjë. Që shme i koku pa i gjatë. Që kjo një në pas kemi me numër telefonit. E posh, e posh. Djem, kur hina në loj, kejt mute e bojnë edhe një që shkon, qyri i rrës. Për dex. Kini do këtë dhe një. Jo, a kimi grafan, po ka oma kja. Alla, alla. E, mira. Tash e bojnë një server dhe jo qoj kodin, djem, një sekund. Edhe mos e fal një se e link të atëqatit. Në në veta e në, alo. Qysh bënë nënd? Qysh bënë në veta. O, habës, një kodi edhe... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Jo, zdel, zdel. A, mire hi. Po, Allah, dëshme që t Zez. Hajse, bëni ju, bëni ju, bëni ju, prajt. Nëm vete nga për djem? Po, dhe që shë? Po ja u fusëm kek për shama, nga vëdhen. Që shë kek ja u fusëm? Po, mire ki. Hajt, bëni amë. Shumë, shumë e me me. Kush, që shë kek me ja u fusë? A të qëri ju në serveri ju në një? Qëllë, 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 qëllë. Qëllë. Veç serverat e ure u bëni. Pa të serverat Evropë. Evropë bo një krejt. Mesojnë pas tjera 2. 2, 2. Evropë, që do mopë me lau, vej. Me lau... A po më njënit. Po lus, atë që ka me nga, po. Fundit njërë. Vëtëm që e mikrofonit. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pre, to shumë njërë dhjën të provu me bo servera, pre dhe qëpa. O pet provu, veç kësira e kjesin. A po më njënit. A në gjëzët se ndrikin nga ka 60 ping verjar, po, po në gjë. Që në ishtë të kodin të qatë, shtonë. Veshtë të restartaj lojen. Po, opet ka mu po mu bëdallë se kure qes kodin. Ajë si s'ka dhe... Ja bojna qekë. Shpejtje qes, shpejtje qes. Ja bojnë qekë, qatë të si jam diskarë.
Po da. Unë jam në Lvova dhe mëjt. Ti në Lojnë, në Galdan. A da, keni qu kodina? Jo, ka ta. A ka qel dikush? Jo, ne jo. A ta qel jo? A ta qel jo? Po ne ko me qel, po. Co të mbu me qel? A ta qel jo? A qel jo dikush, edhe veç. Edhe qel jo dikush. Kus të qel? Ajde. Mone. Ajde. Po sot vita me vo? Vaj. Vaj, dy gëllera. Në pastera. Se anë ta. Mos të thuj kodin me zo, që të qatë. Këta që libe në djemë. Dë banë kërkuj. Që hamë zë spja që jam zërë që njëve. Hamë zë që kodin. Koma ke që? Që jam zë që. Qërë ka një edhe 4 vetët e waiting room t'ja. Që ne e bë një veç një, veç një që bërën të mjësë në. A kom që kërë? Po, ta qërë qërë. A, qështë të qatë, qatë të shumë. Qërë qërë, një sekome qërë qërë qërë. Usë të ekipë më ka bo. Qërë qërë me një, të rullët, ata, jo për se përshë të rullët. Të qatë. Kua qatë, qatë. Po ne kapi edhe pastë të djemë. A ke qo onda këtë? Jo, po, o s'po bën qaj kod i malë qoq. Jo, s'po bën. Ata, nga bëjve një? Pepe bëjve one, 5 një sekund. Create, game. Qipe euro? Confirm, Europa. E po, nga djem. Jo, bëjt fara bëjti. Ma Hamza, ku din ku të të me këshur dhe Hamza? Qaj, qëtë e këni? Veç kujtë e qua. Dhe qatë. Qaj. Kushini? Leave. A bën Hamza ti në fund. Po dhe në fund, tëtë. Hamz. Fol. A ta bën njone. Bën një kur, veç njone të bën. Po ma mirë na me bën, pëtë nuk me bën Hamza. Kusan njone. Që ta bëj, që ta bëj, djem, shpe bëjone. Bën e shpe. Më në gjeri ku je? A ti shkodin. A i më në gjeri janë personal. Mia Khalifa. A din kush ke? Mia Khalifa shu kemi. Falajnë, Mia Khalifa joined. Ajni ingjeuja? Po mre. Jo, s'kina. Ja, kina do. Kushe ka po kodli se qënë shpejt atje dhe që? Co t'u bo me bo? Po thot there are too many games. O, Evro, a keni Evropë e t'jem krejt? Po po Evropë keni. Shala. Bërën dhe gështë të një qështë në qatë. Në djemi, unë e zdia, peshe qëval njerëzve. Ja u qoba Discord i hini me lujt me neve tash kur e pëj kodin krejtin. Kooo. A në djemi u t'ka i tjeni? E zaj. Në Prishtin. Skar i zaj. Qysh me jenë ka... Kuj e bolna di kanëri unë i zënë të rëva. Ja se bona. Nuk o qaj. Hene djemi. Qe, të njazi kini. Pi bëj kopi edhe. E ka që njazi, që nëllë kuj ka qatë? Hini, edhe ka zëmë një kure një në të vejta asojnë. Kuj keni që kodin? Qatë me gjistik. Kuj keni që kodin arja me ljëmë? Dhe që ati me kontrolera. Ba baby. Ahaj, kësa veta, sa veta e në? Kësa veta e në? Kësa e një? Erja me ljëmë. Viste bëjtë të sandi shka. Minuta, ku që? Se në adi? Orë jo, kalëzëm në kodin se përka qi familin. O, bu dol! Dëndim privat. O, djem, a për qëtë në knej qëta që ka një të waiting room? Jo, së shumë buam të na. Spinoza, kur shumë Spinoza? Spi kush? Spinoza. Ku që a ban Spinoza? Edhe kësërë një të qalë më në qatë. Djem. Sovetani bë. Tete. Teta edhe që unë jemi fundi, që apo i. A janë dy asin e dy kilera. Bret, a janë kejt në Discord qëta? Hina, pret një sekund, jam të i. Që be kejt zima qiti, what the fuck, kejt të zi? E
Vjeni ti atë midi jam, s'te amë. E di jamë në s'pëmë me levrit, se anë nëqë. Se fik, se fik, se fik, se fik. O s'pë, s'pë. Pa qitë, di jamë, pa qitë. Se që nga bëjke e kësi te fiku, se s'osh në. S'o ka bon për t'jem? Jo, se m'ka qit mu. O me një venjë mune, a t'ka qit. Leave, leave se m'ka qit. A, mare njas. M'ka bo, mre. M'ka bo admeni këtu, shet. Qësh bëjo qitë? O, mosh të dhejre. A me dollë? Del një be. Djam, na të këtë kurë, s'ha s'ka me dhujt. O, bëne be mute hams në live. Po, mute bëj, e shojnë t'u e shkrujt, o po t'hell. Bëne black screen bëne. Aj tash me ja tje kuku që kej sa qërte këm. Hadebe veqini. Djem veqini. Qërte përshem drejtë, vishë veqini një qatë për lajshin. Po të t'inë nga. Hajde. Se prejtë të qej listë dhe. Tak, channel. Amon. Plus. Se ljo. Hadhe. Ja bëjsh fëtë. Hajde be. Lujta pasha zotin. Qe vesh pak, vesh ti bëj këta, tja që është atë. Prek, mos e një kërkosh njërë dhe ten hams aj fundi. Da, pa, mos e një pros. Ti bëj pro screen player, ej. Hajde, a bonit, që në kodin? Ti bëj krejt, e do njës kodive me bo se ishu në privat. Që në kodin, ejde? Bravo. Mos e një zhijen, asë pari bishin, pa, per. Hams, vini fundi. Që është jam ju bunak, që në që të qotin të live stream roomi që është që në kodin, që në kodin, që kodin, që kodin, që kodin. A ka që kjeri dik si mikrofon be? Ka, ka. A, mira. Ku i ki që? Qërët, Privat, privat, e gjërë. Nalë qëllë roomi të kene. Among Us shkërën. Që të ju pa qërë. Nalë të ku? Qërë, që ki Among Us, nalë qëllë roomi. Jo, s'pë shakër ka. Ku Among Us, o bje. O, ljujte. Privat, Erjan, që e privat, mëse më shteja për bje. Kënë e burë Among Us, Among Us. Që se t'këm bët tagë, hëmë? Ka bë. Që t'bët tagë, në? Pse tagë? Që shështë? Që t'bëna tagë, hëmë, zakë? O, bëne më dhe mu, Erjan, se për shënë zëllit e hongre ditë. Shka? Gujto. Jo balojnë s'pesho. Djem, qa... Ku, o së kam dhe le mëngos, jo së ka del. A, jo. A, qa ko bërë të privat qa qëto me njerë. Që që lërum ku e ki birë, që të ku janë të folë, qëto që lërum që bak manel. Do të me falë të pak trua, po të në verë. A hine, njëz? Që, kush do të folë shkip kush do të... Njazi, oj ljupe. O njazi, që e ka bëm bërë? Që të dollë. Njazi, in privat se... Që një kodin tim, që një kodin me ma shpejt se shkë këtë live-i? Qa djem sës... Ate... O djem, kusho që kjo Adriani baj? Ha? A ki mikrofon t'i arditi? A jo, që ka që kjo? Po, unë e ka mikrofon, a kom njën. Po, mirë. Qërë një azës... Qërë një sëk... Ty ta qëj kodin në qatë, unë e peqeli, s'hec ty s'dvyn një cen, s'dvyn ty. Mama qëve ti mu bimë se e ongre dytën, minë e hajë. Ej, djem, që në më kodin bebirë, që kodin? Që te qëjli, pre? Që të qëjli? Lujte, ej, dole. Që të qëjë? Që ka po mbre? Po dhe qështë... E pëse së të mbo mu me qilë server, veç që të cemë përdu me një gjemë. Lujtë. Gjemë të qilë shumë servera, një ashtë të të bëmë. Aj, kuku. Bëmë bëndë në vërë njëri. E që ta shumë ka dojtë, da më nërë. Këtë gëniti ka fajtë. Gjemë a koqëja. Njëra. Allo, ma shpejt. Qo koqin tash? Kryo, o një aze, kryo. Kriju, qa, pes. So kam bën me kriju shumë vejta. Jo e një budal, pasha zoti, qo e, me të parën bën me... Oke. Po pet provo konfirm, të në kohën konfirm provo. O së të bën zoti vratë, kërë të kriju. Qek, jo, ama që të për të.
Qa kodi, qa kodi. E krijova po mdoget pak. O, qa kodi, ka qu kodi, hi një shpejt. Hi një shpejt, hi një shpejt, mira, mos. Mos hen ti Hamza, se se mund të më të foren, s'ka që hen ma. Ti Hamza, hen ndër veta. Ku e kanë pa kodin ata dy vet? Unë jam, jam qysh po lëvri. Hine. Kallzoni sa vet tani? 6. Ka dal, fetë. Ço, shtet. Ku shoqë? Gjenë ta do më ta çu kodin privat. Po çfarë do të bëj? Çaj, çaj, gjotë. Ham, tani ard, as mos e çet kodin. A hine? Ka dal, ka dal, mos e. Ja, o fa, a da doni, ku ata doni çat. Ja. Bravo. Erion zain çat ton. Sa vete e djemve? 8. 8, unë do të më inonti, a e një gati, me njerë kime bo sërë. Veçenja, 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 ka dalë. Qysh, po, dhe 9 vete e në budal. 9 vete e në budal. E dëna, po ka i dëne, geni. Komi, komi. Okej, ka një, vish Hamza jo. Qe, qe, hina, me njerë sërë, me njerë sërë, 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 sërë. Hajdi, shala, sërë, sërë. Djem, mute kej, ket mute, ket mute, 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 mute. Erion edhe drinëm, drinëm veç mjut edhe t'jarë diti. Soli që kam përshkëta. O që ati, unë e jam, shuj. Qajnel, qajnel, shuj veç. Sa që e nga përton këtë, unë e vesiki. A të raportor, raportor, shko gjithë e tropin. A të kështë nga me jetë, e? Sa raportor, mërë? Am za të jetë. Mute, mute. O të jetë po online. Po mos një gani ju live-in qëfar njerëzve. Që qëfar e be, a ko ljuhet be me ju? Në s'kim të kështu live. Ko ljuhet be me këta qire, që që din? I nga me mshet Google-en e posh. A ne vishë më s'kër du shërët në s'kipë. A jë ndihë bështë e urako? Djem, unë e kom gjithë edhe kom pa njazin të shku të nelte. Zdi që kom po, ju më kom qëtu poshtë. Njazin, veç njazin e kom pa qëtu. Do më thonë, unë e kom reportu. Unë e s'ki bot, se sanë s'ku pa. Ku më ki pa, di mu. Të nelte e kom të shku, unë kom minë dhomë. Unë e s'ki pe boj. Na bën me di qëllin vane. Sanë. Na jote. Skip, skip, unë e veç njazin e kom pa. Bravo. Qëmë vëtoj be mu? Për mush ato, hajtë, mute. Mute. O, po një be qi të se veç, asin e djem. Po një be se su kësa ka bën spam, po një. Që rëdikësi. Tuhet me mi që të rëdikësin. Geniti, geniti, geniti e mua, që kjo e dëmë, që kjo e gëdë, geniti e dëmë, geniti e dëmë. Geniti, geniti, dëtë me një, dëtë me një geniti, dëtë me një geniti. O, ka me mytë, me mytë. Pa, pa, së të, ëtë. O, kënë një tasë, dëtë me bëjtë tasë. Kështë të këtë tasë, ka, shoj, shoj, shoj. Ku shë vrasës? Unë, shoj, shoj. Ta mundën me të ndi. Po, jo, se këqë, po, ku shë këqë live në më. O, hinë qëtu! Përshëndet e qati! Matë në mirë qatë! Të këtë aska të në, të këtë aska të në, o të lëdë, o të lëdë, a e qëra, a qëka e? Qërë qëri. Kushe ka raportu? Gjem, unë raportu, vave që kërkanë se këm po ofërë. Kërkon e se kom po asëm. Se Levan e kipo të rupin e tek. O të ofër kamerav që është. Për kamerav në se kom po. Unë në kërkon, skep, skep. Asone, veç të rupin nga. Skep, skep. Pas kërkon e se kom po. Veç mërët me po së ofër e por. Mjot jem, mjot së kry.
Po shej se kam imit krejt. Pithi dhe ta s'ka qita kishe. Kusht ka dek dhe i krim to. Që kjo me mu? A njazi, njazi, njazi n'ka me mit. Smoj, smoj, smoj se i ki. Vesa razedi kan. O Arjan, mos rebene në qat ve. Arjan, mos rebene në qat të vlatë, qëko se keqër tash me pa që e dini që e mune. Që tash e dini që e mune, që kështë nuk luet valojnë. Pa lidi kështët. Ka dhe kërjoni? A që a ka kështë ki kamerat? Po duke të mërë një si ma shpejt. O dita, e gon kom kamerat. Gon kom kamerat. Easy, më dal. GG. Po mos e djem mos e këqyrni be mos e këqyrni këta be djem mos e këqyrni live-in. Unë si ku me ke gjumë kjo. Po pali ide mos e këqyrni be live-in çe çe hini edhe një hini edhe një çu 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 çu. So janë këtu. So janë këtu. Ma be djem. Mute mute. Kik djem fut janë jashtë në votën e parë, hajt. Ala babush. Kek me njerë bën ato, kek për e bojmë. Kek për e bojmë, në sekund. Ja futi kek kur do të ojnë. Se djam, hini te... Une, kek shtar, një sekund, kek shtar. Cëllë jo s'ky? A, s'ky Hamza. S'ky Hamz. Mush në ato. Mush në ato. Ale babush. Jo, veç kë veto. Ale babush. Dula, kek... Kusho ki Hamza boli? Hamzën. E kusho ki Hamz boli? E këmë bë kekë. Kush? Ka i pi lojve. Po dhe? Bë një kekë dhe që të tashën e? Po kekë dhe? Ja bono. Tashën, hajtë. Bëto, e, skip. Në këna po djemë? Njot. Po shu i se opet jem? Bëto. Vet jem opet. Volt, ha. E futa genit, hit. Mjët jem. Që jam pa qenë gëdje maaam. Oke, oke, petje mërë, shoj. Jo nizi, e do një që nëllë të këtë asë kë. Hëtë kështë kamerat, hëtë kështë kamerat. Djem, une, kom i të kamera të kon trupi dekt. Kur që kam i të, ke pon kamera? Jo, veç kom i të kë, të kamerat. Aha, më të ashtë që pon kamera. Kjesë më thonë e rjuri, putja një rjuri të kejt. E këtë më mja putë e rjuri të kejt. Skep. Rjuri të nga më mu se jam e një rjuri në kovatër. Skep. Den me rrejt. Genit e është. Mjot jem. Mjot jem se u kry vota. Double kill. To znowu double kill. Ale nie, nie było teraz. Werion, jakie morciany na wejdzie. Ja nie też będę miód na wie. Dead. Moras. Ciao bodiem, ciao bodiem. To fajne diam, ciao bodiem. Hadi do. Aljar. Czka? Storage. Ale nie hard. Got adminit in storage. Ka ekipona i gan. Trupi dekta? One, po mdo këtë jem kon me njazin.
Një asnjë besan që s'jam, po kam mujt me t'mit 200 her, edhe ky mujt, ka mujt, veç e kena pa, e kena pa genitin ofër. Më fali, a muna me dy dysh një sen, a jën dy më poster alja. Po. O, vja fut i skep, se kom skep, skep, edhe në. Mjut. A, në skep, mjut. E dim pasha zotin të e Syrian live-in. Sa më vatë cëngë qatë. Që që ke allore, allore që ke. A, betë, betë, a që ka rëzë. Pajsë të. Pëjtë kështë të kytë të asë ka të. Ota. Easy, easy njës. Easy, star, star me njerë, star me njerë. Hini djemë shpejtë. O, zanë, legend, legend, jem. Mute. Se kam za dhe gje. Ah, sina mua, sina. Po të isha clean se me to e më konë. Pjetër arë të uni clean, rapar, djerë. Bal, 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 bal. Erioni, kej, clean am. Një asë i më të më konë pëtë. Erioni, ik! Ik një muta! Aaaa! Kusht nga e dritat? Dikosht nga e dritat. Task completed. Ka e task të nga jo. Ka e task të nga ka. Djem, unë e kom raportu genit ju kun trupi vde, gjenazja kun te genit ka dek. Gjenazja kun për funi aty kejt në qash, në asëne. Në to me në fundit, feqa kom pa këta, se në të tërti. Jem kun të kujtë aska, feqa ta e kom pa. Këtë dyshem, se veç pak, djem, i në kon të atë të rrimës. Edhe kjo e ka prit këto ridiksin në iso ka dolla dhe ridiksin të i kështë shumë për vëtë e dhullin. Që më asine. Unë e skep që s'kërkon që kam pas. Skep për për në s'kërkon që kam pas. Unë e pja bëj e dhullin të... Ha? Rorena. Ej tren, sa në të rritë parena, hajko. Mute, ej, mute, shh, mute. Edo një kam njek, edo një kam njek. O kam njek edo vali. Ova kri një qam njek njek mërë, ej. 8, 6, 3, 1. Shkum. Gjizhe. Poj, poj, të donja. Falinderit, falinderit. Ma bre. Tord kesh bre. Kone myta në fund. Replay, start me njerë, start me njerë dhe mute. Start, start. Ma bre. What the fuck am cheating? Ma bre. Ah bre. Po kryne! Të bua mëre, që të pëtim.
Alla i lidim që e ka boni. Alla i lidim që e ka boni. Kaka. Që e ka boni bë. Me një sot botash. O Hamza. O, fuka kekstina. Ja, nga qëtë tjena, nga ho ho, far kiki shpejt. O, bënja ban, be, bënja ban, së një. Qire be që shpejin? Ban, be, ban, ban, ban këtyr. Po ka hile një, ka hile një gjukë, po ka të rëkatër. A, lejtën. Be, ta shë u bëj, se. Që që drinë, që kjo drinë është. O mos më njeko të tipë motë. Që është të. Se kjo e ti me të pejko. Që kjo gjenë përshet weapons. Merë kjo. Njazi! Njazi! Jem, se kom po kushe killereve që kom po trupin e hapsa. Njazi! Njazi! Koko, njazi! Ta kom... O, drin, që kjo është në gju për më menjë. Njazi! One jam, i vërtejti. Unë skip vot, se kom po kërkon. A dhëm bja bëj skip vot, veq. Që kjoj me nesh në fund, drejt në të të qysh njaz t'i gjithë të trupat të qilënve. Njaz jasht, njaz jasht, mabre. Kjoj e fake, dime. Që kjoj kjoj që? Që tush? I pusja është fake, bën e kik. U, për kik. Bën e atë drejt në zero ne. Mabre njaz. Kik, kik edhe jo. Dhe duka. Po, mu ka bloku u bëne. Kik, dim. Kujt? Drejt në zero ne. Të dhër këve. A den kë dhe? Vo, djem, duka 04 dhe ridik. Veq pak se mu ka bloku mu, duhet me pi 60 sekund. O, bre. Pisi ma. O, djem, apë bëjmë bëjmë një sen 3 se që bëjmë që palidhe në ashtë të palidhje, valojnë. Hec në kal tjetër, hec në kal... Liv. Hajde, liv. Që te bërë një sen në zezë atë të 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 Pa di ka tjetër, pa atje dhe skor tjetër, rec. Renjës, që ati ku kemë parëzit, rec. Jo thiri të të. Qysh në driskor tjetër me je? Jo thiri pëtash. Hello. Qa bojmë bëdjem, më pështim bëdhe 6 veta, Gjeni bëdikon. Gjeni bëdikon. Po në mjot në stream bë? O smoj. Gjeni bëdikon. Ka më loj kërkosh që në vërsht. A në gjeni që ta nuhi? A ta shtio në ridikësën? Shtini. Njazi ke killeri parëzit. Ani veç, ani thoi ka... E kom pa veç trupin. Dhe ca të drena për. Ma më nëshme që i hamë zi shka të zezve të kudi. A ve stashe, veç ja bo një 7 vete dhe që aji. Aso e nashtu. Me 7 vete përbëj një killar, pro. Ani, pa një ajte. Pyt një, zi sajna. Sa e nashtu, gjasht. Qa be ashtia dhe një, prete shka. Genit, këgjire bejt njallë përse killat të ne ikon, shtine. O, bis, këm ka me shtine, bivit. Shtë në brejnë dhe në gëllë. A je live? I bir? Po. Hamza? Po. A me njësë me gjash veta? Prejt, shtë sajna shtu? Gjash. Gjash. Prejt. Përsi një dhe najkon. Edhe mos e bo një tash mjë, djem. Hek në mjë t'in tash. Ahim dhe Fortnite.
pre tash tash edhe një 2-3 runde. Hec qash fejte një rund, për tjesim edhe për këshim që rëgën edhe. Hec be fort, jo pe be pe cini ki. Tak shim. Hec, bane bane kodin, bane kodin shpej dikush për këshim që shë. Qtak, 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 qtak. Qtak kam bën me kri jo, qpak. Qtak vejta edhe një killera bën. Tash, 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 tash e qënë që fund. Kusha la fitamër pali linja, zi janë, një zi. Së po kesh? Së kam bën me qëllë, jam, qëmë në dikush. Së po kesh? Vesh. You know what? Nothing. Qëllë një dikush, qëllë një tash me të parën. Një e qës, taj qës. Qau, qel! Qi tash, një janë që kur inga tash krejt, qire tash. Veq qire në qëta. Qire qire në qëta? Da e qëta. Ku dhja... Të dhe një. Qe, hini një. Qi gjithë bellis baba. Shqiptari, Hamza Boss, Adri, Jack. Qysh është kë? Kodi, ku keni që? Fortnite pëjna. Ajde. Ajde, Fortnite. Qëvart mëre, si e nga për kësine. Që tënë që të sejnë e buna. Ajde Fortnite 4 vë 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 Këm gjuf me një stënë ikë në sot, na është të nëmë. Djem, hadë këjtë zemra që tu për ju, ju për ju vësi, s'pjen që me bu... Qa t'i këtë zemë, rajte veç. Xer Blini, du bist shajzen. E hong shajzen. Pa budale. Krejt me mush me zemëra. Gjema kona qik në qatë. Lekami. Qa kjo, kukku. E ti i beri se a i gore. Qy. A pe qilëm një zëmorë zbirë? Po qëfar të mërë budela e normal ti? Se? E në sajtu i? Pa e normal ti. O, ajtu, a ki me lu së lëka, pams? Na, shta i tash këqyrim. I në asin e bëk adin, realistik njëmë. Realistik? Pa një invajt, pa një invajt ati. Pret njerë pa im na... A po veç nash e kem të lu diskard? Jo, pe veç në të katër, njëmë, pa një dhe invajt këti që njëpit. Ku a be kjo, pa një invajt? Kujtës? Keni i ti. Se ka, man. A, dhe i sajnë kjo, jetë nga pojnë asinë, bëne asinë. Shka me bo? Bëne asinë. Kreative. O erjenezë, njëmë, që kë një tashë këma bëni vajtë, e të komë. Hajtë bënja. Hello, Sarah. Hello, tu lërëdhjë. Këta, hetë tu kanta. A, këta, lërëdhjë. Bënë e bëllë, rëdhjë edhe më sfolni. Njës, këntë, këntë, këntë. Agan baby
Fanta shokanta. Djem, sa jam vaching, sa jam vuching. Vuching, sluching, kluching, klaching. Treve tre, a po doni vejgjers. Shtë një shok. Ja, s'poj, s'poj jasin. Dhe shta, mi thon 4 me 4, ma. Që be kush i një, po nja be kik. Një skingi, lele. Kusha po një invite, kusha po një invite. Një qin. Se po sart. Kulli është i moqa në shvesipe. O ma shpejt si u bo start, vetë ka mu bo start. O bi, kush dhe kjo tash, kik veç ta. Kik. Ama lideri mu. Veç e njës për njën, qëto është dija e njës. Njës, ama lideri. E njës! Falj. Mos shaj edhe hinë ma shpita për hinë. Mikrofoni e t'i bo di kujtë. A dhe nëmë të njës. Hinë shpejt! Hinë ma shpejt e njës. Lujta. Ta nani që drejtë se m'ka sakatu të në dit. O, kjesë. A hine. Qa ashtët? A, dini e punë në rimeqë. Ajo, ne, te katëror, dhem, te katëror anel, dhem. Te katëror janel të. Që fa frikili, që fa frikili. Qëto, pap. O far... Pan zë jam drejtë e pëjtë me kamon. O të zërë zërës. O na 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 na. Ja të shetan këtë. Far boost, e. Së në kafe boostit. Mamët! Mojt bet, par muti be. Me kresta dhe të... E mërë budel. Me kresta dhe të... Qa mi qishta dhe teo të na hinë në? E. Kur mi qënë pare, të na hinë në? Hva budel dhe. Të menu... Të menu ki për me me. O, s'kam një më pëdjallë, a, bre. A ka lag qat, a? E rjat! Këse, bëj! Këmi i bëj! Këse bëj! A këse bëj! Va, ti si bëjar, po të kërsat.
Neze. Hajde. On ta qëri si në vajta. Hello. Mos shaj, but, se live jam. Shënë në rokë, shënë. Në marë? Këtë në hajtë e si. Në zhëjë, në zhëjë. Që shënë folë të asha? Po dhe zhëjë të në lajë. Pa, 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 pa. Që jam. Kusho qaj? Po asha lajn kusho qaj? Po! Kusho qaj? Zdej po vlo. Tele, omot. Ne. Omot. Para me ne bil e kam qita vë fëtë në arena. Edhe t'ka nese ki. Po me i të vë shukja t'ni të mërë. E me po nërë po. Në që në të lejt. Ca i dëmë t'ki buca e. Ku pa më dëmë? Ka da se ju Allah kështri. Hare. Valojnë në parasit në ekstrem për kam bëngë, në ekstrem. Ma në shpon do mra për të bëngë. Ma! Ma! Mama mia, po të shpon dhe e kipo, të më të kisë. Më fada. Oj, zëtë se i do mba. Umra, s'kam i da. Ajde, ajde, ajde. Oj, këtë bërë se t'lash. O, ik ben zo knap! Hier, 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 Genet pihi. Ho. Ne ma bu buenes, ne ma bir moto. Bada ma çor. Se edhe ço pom çe ki ta marr, po den. A va po tekom vetë mos mi te. Dai. Dai. Ço pom pom da po tekom te dot mos mi. Pa lup, pa zot. Ti ton ma. Oh my god. Alla i dhe kosh sa i haj push kam i ard. Mamë. Haj, kjo bot jo. Oh, oh, nazia. Ha, ta kom. Dhe që, mu më të më të më të strajtë, O, lem, o, lo. O, lem, e benisi. Yes, fitova! Mo! No! A fitova, yes! A ka tërë sonë dhe po mund të këtë. I drëvë. A o dhe, a ka rëmë mollë që e këna për t'i ka? Qyre pa më pepek i bjën qërit. Nase, nase! Të bërë, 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 të O, zot, jes, shkoj vobra. Kuku, sa më të shtetone. Si.
Uzu. Bir shot. Şey piker. Ekin hiç orada değilsin. Bu pulu ve orada. İşine tava et. Ya ne bunazı şapam kurşam var. Ne smo bre? Mo ne diyem? O diyem mo numara. O diyem. O diyem. Puskar, emo heal. Oh, dude, shit. So. Dedim aqui. Oh, yazdı. Post kayıt, hadi kayıt posta. Cici zaki de u. Kurs kumbosu şey pompa. Oha. Oh mani vera. Bu şu bomba non ay de gibi sıfır. Ne diyor? Allah'ım ben etmiş ne var cüzdanı. Mat kurtulmam. Kurum pozdite pardite yes yes do tam bezveten dane na kampan ekste kupone sprintet ta dia pa iko bidnya ta komba da tin di chapo enes mo som dei se roki dicen sikor Chitash. Mo, please! No, Winnie's, please! Please! Oh, no reload, Kurkaj, bre, se... Shur kurske njel, da? Mo, bravo. A čaku një shku në maskreje. Prosto pa ta fupi. Oh! Pires, pires, arko. Я мосу шал не сон чат, сэмэс. Опа, кляк! Ола! Ола! Мы по мамичку, у не акунти на полу. И у нас я погибли. Оле, бэблоин! Yes, сизи! Бурэгэн и босы мо... Эскэн и vëjë që të bunë vërë të prish. Ele. E, po o, a kënë mu konare në pikë në gjenë. Ale, po të shi arena, të utë këtë. Shka derë të vështu, edhe shtu pot në gjenë. E, pa ljas një zonë. Ish. Qështë një, ve. Që ma ke mu rrë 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 rr
Come here, boy. Come here, boy. Ma abdal! Tamam. Ay nasıl gel? Let's go. Clip. Clip, bro. Vai criar gradinho. Clip, bro. Temos uma bucle de dano de stamp. Spondeu é de normal, é. Que se. Ochi se acha que é um robô mais rápido que eu. Enis, estava mandando choque. O Christian, babo. Ciebie koszucaj muty, co cię? Aha! Jimo! Jimo! Oskar plumam mu raz. Czekowo jest, godel. Ma bir. Në depo nuk thoshe mra. Ke fëll me vena. O Allah. O iko budal. Pikax. O iko bë. Ik. O bët. Yes. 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 O iko bë budal. What's him to bow down? What's him to bow down? What's the thing that low on bow down? I'm not behind. Ma! Yes, Tova! Tamam işte bu. Ma bre. Çi be. Yazık koştaydı. Koşat bu. Olik tu. Uman eka mu boşuk me mu. Ak neyim cum. Çi işlak yapun. Zara ping. Zara mut. Zara ping. Zara ping. Abdel. Abdel. Oska ping. Ma bre bir dal. İlk. Oma! Ne buluşaktı? Ooo, külçüne ne zert. Uşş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 
putë furë e 206. Këhu, po furë dhe në konë. E me janë. Amadora! E vërë, o, zëtë, me ka pasu zë, dhe. Isha me rogë, amit. Une pata fa me në shkëtjoj. Se me jo e mu e du gjus. Da e zi fëllë. Nuk e fëllë e gjus, kej be gjus. Nësë pëtë banzaror nu të birë. Pëtë banzaror 200 dhe marë. O, 200 nisë. O, mrasë. O,
mu ras, një badallën. Poshta një! Ola, poshta! O klip fona. Por. Ne jemi për të qeshur. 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 Birë, dhe dote. A tu ka rruga jo, birë. Ka për mërë, taki. Era gjenë. Aaaa, si qaj, si qaj. Si qaj, u se ka ras. Ua, të menu që pësht. U që më përë. Përëze. Qita të vinë. Po am tane. O kukull! Aaaa! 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 A për i nëma mëngës të së ka ljuta për? Po që vërta mëngës i së më mëndeve gjithë një ekipa mëngës. E të nga kush është vratë. Mira nga po dolla. O, më ka ndrit. A, bre, pësë më nëmë me mitë e kësha bo këvet. Këtë mëre? Ma bre. Ska pomenoni që kush pomenoni që ka muzë rakijus. Ore? Se pin përk se nes bit, se pin, ha? A ti që që kanë kërë i s'pi kja? Që që to, a dhe? A dhe në ju? O, o, dhej! O, këtë më sërë një përgjë, që i këmë bërë një bërë një bërë gjitha. Që më ti me këtë pak të lava? A dhe më bërë rrë? Op, op, që përë fa mutë të ve? O, lo, që ka jemi? Mot! O mot! O muta! O mo! O muta të salahones! Watcha, watcha, bam! Lotska jemi! Ha dhuvë! Në zë, jamu një më pohta shtë më mështë. A bre në ori i lut kërkon jam. Oh my god, o port! Port! Ta shkjuajza, o bre port rajtini, ta bre t'ka. Mose fisi! Mose se t'ki bildin. O normal që nuk jam e qik bildin se... Pa ba në nërvaz. Bildin e t'kuq. Se ba nërvaz. Fëtet në skurë, valoje. Ola! Ola, deg ma vla! A, s'ka të përë! Mamre! Deg ma vla! Në zë të përë kolde. Ma, besi! Hamza! Ok, të di.
Po e përmohë të dhele që shto po atje. Ishto me që të... Are, are shpim. E killa. Hamz, Hamz. Ka desh të munis për mudal. Mudal. Ka, ka, ka unis. Ej, turnamente më kom janë i staf djemë, edhe të minuta. A kjo atinë me nja? U me. E sërë, kërdo. A vëdi shëri, a vëdi shëri shëri. Ah. Përë, a vëdi, jo, së këtë e sënë, po, a vëdi. A vëdi, ina, a njërë. Arjam poti! Ma vëdi e mos. Unë li po dalje, a më po luj. Që kam i po bojtë përta. Që që përta të më muti njerë. E që gjej përna. Era forte. O cucu. O vadi. Oh my god, no. Ka me që nëllë, mi lëftu këtë me mu nëllë, e ka dhëtë në me. Që ka një bërë që që. A, sa për, sa, më rast. Ja, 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 ja,
Pa htjeba je da buildaš to. Ti je ugazan i sen. Čekaj, kam to, kto? Nisim doma te vdekes. Znaš šta je boj na video, če sam njel. Čuješ tam? Ajde nije ba... Čuješ tam, jedin box, evo da nije bo rotate. E čet, ni... Pršaj mo da nije žu me htjela ti zaškani, či sa pak škani. Ču pršaj mo da te budu mešku, čitaš? Čitaš? Čitaš, jesi da bav spirit? Šta? A pet se ekom lič to kaj. Če? O, spomoj... Čuješ? Jem box, ale budeme bohrať tej. Čo je? Čo začal? Ale ma ne, ľudme čo vieš. No what I'm saying, brada. Čerebe ćuš čet, o Allah. Čerebe poš čet. Ljon en nones. Mabe. O, sash bet me mu kvalifiku është. Veç, s'ka kvalifikime ishte. Amot. Vada da čutat, a mog šut mašom. Hello, Dim. Tak čuri, një loj për tjesë që jo kam adonë për luj që jo për dalë kvitov.
Amore Dio, amore Dio. Ok, sto cam duo, ci sta. Ok, sì, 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 sì. Kushka i zasht në qat. O se kam atë spodi. Shka I don't know, I don't have the spirit to play bro. Kalzon të qka që s'pët ndruhe të që sot. A përbo që të ljoj, të këtësyri my luck. Do I was a lama se vëna. Që idem që dhëtë me bolen për misti. Misti vjen qëtu në alë. Pse ne, që tash, bje një LT, s'ka bo me një LT. Jo, e kishto ashtu. Ha, ta kom, e ta kom. Ko ku deka e. Mo dhe mos e bo një, mos bo një landa të njërët, kur. Oh my god. Pek. Ik ben het les. One point, my friend. I get one point. Bro, where are these people? People? Who am I? I'm pushing a gun. Oh, takom, takom. Timu me snipa? Timu me snipe. Ula bonga, paf. Na, bro. Qështë të të, a dhe me pa një sen qatë? Mut keni pa qatë, mut keni, mut! Qytash, tata, qytash, pesvin, pesvin. A, qaj, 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 tata. Qytë gjatë kry, mut. Qytë kryt, mut. Se kem bëjshë. U që të ka po mirë këtë. Më të vratë që ta, mirë. Su ka valja.
I'm box fighting him. Telefonja kam bekon. I'm box fighting him. Side up. Nonem be. Side up a lot. Chita ta ta fienki nonci. Side up a shazot in spata. Që nishim për kësa jes. Që besa ma ka heki. Djem penal djene lajvin. Se diska kuj të kam bën. Jem pa kec diska zdi as vet. E shi jena nesër pët nashta. Kismet nashta.